vetja shoqja ime po zgjolli për mua disa komente në YouTube dhe unë po lexoj për herë të parë dhe ju do shikoni reagimin. Gjëja më e bukur që parë sonte ishte ngjyra blu e mrekullueshme e veshjes së Antonelës. Faleminderit. Imagjinoni një duet si Indi Antonella si zë Metallica Left the Chat. Okej. Okay. Antonella dhe Lediana janë bërë si kurnata. S'kam koment. Ky zëri Antonella sikur i ka mbetur hala në gryk. Do ma nxjerrësh ti apo? Kjo Antonella. Kjo është Antonella. Antonella është vajzë për gëllëlor, Antonella është një vajzë egoiste, Antonella është një vajzë dafazane që i pëlqen ekspresa. Prandaj shkundeni mendjen mos u bëni si ti ishe si Antonella, si ishte kushti ti. Shprehje legjendare Antonellës, futur si 7-13. A di njëri si reformatohet Antonella? Nuk. Take the damn Antonella out of there is too negative and too much drama lost of time. Do qaj. Okay. Kjo Antonella të shkrin pare me cilin jas të kja pos gjumit. Jasmin bëllë se në duker si qerri Antonella. Dio, këtë do bëj tag Jasminën. 1. Prezantimi me Lises. 2. Flokët e Antonellës nuk di do më thonë. Këto flokët e mi bëjnë me 1 euro dhe kanë shumë orë punë. E flokëve të mi na i marrë shtë ligat. Janë qime nga Kleopatra kur u bubjonde. Po, fiksë.